ty të kemi përzgjedhur kësaj radhe tek kujtimet e arta. Të shojmë se çfarë kujtime ke përzgjedhur për ne këtu dhe për teleshikuesit. Ajde, suksese, kardinal, kujtas t'lutur. Pa emocione. Asë të kujtimet e arta. Po gja eroan që ashtu, ha, me dalë, po do këtë si para provimet. Po bre, si në komision. Komision disiplinor. Ok, unë kom përgjith kujtime, cilat natyrisht që janë personale, po personifikun edhe një periud që e kemi kalu krejt. Do me thonë, përjashtim të asoj që i përjetojmë gjith këto diplomimet e shetitjet ose diçka, kom gjith periudat ndryshme. Janë dy fotografi të cilat mu më asociojnë me një diskurs publik, i cili është diskutu shumë, sidomos pas luftës e deri vonë, cilin unë e kam konsideru që ka qenë totalisht i panevojshëm edhe përqarës për neve. Ka qenë një farmatje e motiveve edhe kontributit të atyre që kanë marë armët dhe kanë dojlë në luft, edhe atyre që kanë zgjedh metoda tjera të rezistencës edhe të kontributit për Kosovë. Gjithmonë kam konsideru që ka qenë jo e drejt edhe jo e maqme, sepse si popull se cili kemi provu me kontribu në mënyrën tonë me vetëmin qëllim. Këto janë dy fotografi të dy ati përkasin familjes time. I pari, shtatorja është shtatorja djalit të Agjës, është Alia Jeti, i cili është dëshmor, edhe është vra me 31 majt vitit 1989, me armë. Ata që e din historinë e rejtë Kosovës, e din veprimtarinë e ti, dhe qetës që aje ka udheqë, edhe shokve që kanë qenë bashkë, edhe cilët sot fatë mirësisht jetojnë. Ndërsa fotografia e dytë jam unë, 19 vjeqare, duke i pritë presidentin Rugova dhe delegacionin i cili ka qenë pjesmares në Rambuje, në një kohë shumë të shtirë të cilën e dim të gjithë. Kam pas fatin, në atë kohë nuk është konsideru fat, po tash e shoj që kam pas fatin, me e pritë edhe me njoftë personalisht përshka këtë veprimtarisë të dy prindve të mi, të cilët kam punu në presidencë dhe në partinë atëhershme, edhe është një tregus i qartë i asaj që brenda një familje, kemi pas dy mënyra të rezistencës. Gjysma e familjes time kanë qenë të burgosun, disa të vrarë, dhe gjysma tjetër kanë qenë pashtu të burgosun për veprimtarinë e tyre jo me armë, po me rezistencë patësore. Kështu që konsideroj që gjithë ne, nëse këta e gjejmë në një familje, konsideroj që në atakon gjithve. Liria? Liria që sot e kemi, besoj që në atakon gjithve, sepse se cili është mundu në njërën e vetë me kontributët. Kjo është një periud, cilat jo në zhvillu paralelisht, po që kam pas njëtin motiv, edhe cilat kanë diku natyrisht shumë të onë. Mund të vazhdojmë me fotografinë e dytë? Imi i dytë. Okej. Kjo është Prishtina e mas luftës, është fotografi e bërë në qëshorë të vitit 99, këtu jo mone, të posta, posta e re, në tash qeveria, është vendi ku unë jom rritë, ku e kom kalu fëmirin, unë jom rritë të qafa, po natyresht këtu e kemi pas edhe zonën ku kemi operu, është fotografi me njerë pas luftës, e cila është bërë prej një të afërmit, i cili ka qenë për shumë vjetë jashtë Kosovës, edhe si shumë që përmendi edhe kolego, si shumë tri e kanë lonë Kosovën edhe nuk kanë pas mundësi me u këthy me vite, kështu që ata kanë qenë të parë që ju në këthy bashkë me neve në Kosovë, për me pa vendin e tyre, edhe është interesant se është një diskrepancë mes fotografisë, mes pamjes, edhe emocionit temë, që unë jam shumë e lumë të në atë foto. Do me thonë, kjo të regojnë që pavashtisht që ka kemi gjetë në Kosovë, kemi qenë shumë të lumë tërë. Edhe ka qenë emocioni jemi parë edhe jam shumë e lumë tërë që e kom këtë fotografi përshka këse ma kujtë në atë periud. Zor me t'identifikua. Ja, së është kjo, veç e ka gjithë kështu. Në Syza, në Wikipedia. Në Syza 99 të s'ka pasë, në falë. O, i ku marë dëratë të refugjarë. Edhe në fakt, ju ka qenë me një armasi që jemi këthy prej... Një kujtimi bukur. Kujtimi i tretë? Po, kisha do ashtë me përmet punën e Macedonisë, ku kam qenë refugjat në Kostivarë dhe ka qenë një periud që... Unë e konsideroj që sa do e fështirë ka qenë për neve, si popull, sepse nuk është e letë me qenë refugjat edhe me lonë shpinë, me u detyru me lonë shpinë, kemi pas fatin me njoft njerës
te për të mirë, edhe unë deri sot, pavarësisht sa kom pa, nuk kom taku njerëz si shqiptarët e Maqedonisë që janë shumë mikpritës edhe të gatshëm me bëjë gjithçka, prandaj jam mirënjohëse pafundësisht për atë që kanë bërë për neve dhe nëse dikush na përcjell natyrisht që jam shumë falendëruese. Për ata që për gjithë neve që kemi qenë atje në periudhë vështirë. Okej, kjo është kujtimi i fundit, ka të bëjë me tash me aspektin profesional, po natyrisht me një histori të bukur prapë, të Kosovës së re. Këto resolje dhe te. E pash vetën, po s'ju besova syve. Kjo është emisioni RTK Blu, që e kemi më të heqë bashkë, me Flanzën edhe me juve. Ka qenë epopeja UQK-s, dhe thot i ka në 2010-ën, edhe ka qenë një emision speciali dedikum për fëmijët e familjes jashtëore. Edhe unë konsideroj që pavarësisht punës profesionale që kemi bërë aty, ka qenë një moment shumë i mirë dhe kemi pas fat që kemi shumë me intervistu ata fëmijë, se cili prej tyre e ka emrin e dëshmorëve që kanë rrah në familjen jashtëore. Edhe bashkë me ta ka qenë edhe Murat Jashari, i cili m'ka lënë përshtypje shumë dhe vazhdoj me mbajt mend sa korrekt ka qenë në raport me ata fëmijë, cilët as pak s'kan qenë ngarkum me historinë, cilën e kanë qoftë në emrin e tyre, qoftë në shpinë ku rritën. Do zot ata kanë qenë totalisht të pa ngarkum me historinë që e ka familja e tyre dhe kjo të regon për një forcë edhe një burni të kësaj familje që në momentet e dura kanë jam gjithçka për këtë vend, por janë shumë vigilant që fëmijët e tyre mos mund ngarku derisa bëhen vetë. Se hapë tash edhe unë duhet të shprehem diçka. E kujtoj, ishte moment shumë interesant. Në fakt, kjo është hera e parë dhe e fundit, apo e vetmja, do të thoja sepse e fundit ndoshta mund t'i marrë dikush tjetër bashkë, që këta fëmijë kanë qenë në një show program. Kur i ftova unë atëherë, gjithë nuk besonin, mirë po, e falenderoj shumë Muratin që pranoi dhe të gjithë erdhën në emision. Është prej emisioneve ma të bukura që unë i mbajnë mend. Është vërtet. Edhe një moment tjetër. Në të njëjtin emision, e kemi pasur në pjesën e parë edhe Adem Demaçin. Po. Pra, ndjerin tashmë mikun ton, i cili, nëse të kujtohet, në intervist, më ka thonë kështu. Me bacën tha, mos më ndërprej, tha, se qka do që më pyet ti, unë prapë përgjigja me temën. I thash, bacë, folë, qka të dush, dhe më ndërprej. Shumë i si që është një moment interesant. Ka qenë shumë e bukur. Faleminderit Katrina që edhe mu ma bërë si surprizë. Gjithsesi, derisa kretë jom prezentu, Hamz Jashari, Adem Jashari dhe të tjerët, ka qenë emocion i papërshkruar edhe për neve që kemi qenë aty, sepse asë njësë kemi mujtë me imbajt lotë, se ka qenë historia e re cilën e jetojshim bashk edhe shumë kujtem i veçantë. E dyta është të sfundmi, është një trajnim prapë në aspektin profesional për që lidhet me kujtime shumë të mira. Është një trajnim që kemi mbajtur me mes Institutit Kosovar të Medjes dhe Komunikimit, të cilën unë e udhëheq, edhe ka qenë një trajnim për ngritjen e kapaciteteve profesionale të FSK-s, po jashtë aksaj, për mu ka qenë një ndjenjë tepër e veçantë, me pas mundësin, me mbajt trajnim edhe me pas kontakt direkt me ushtuar të FSK-s, sepse e thash si fëmi rriton para luftës viteve 90-ta, ushtria e Kosovës ka qenë një andër shumë e bukur që asë njerës kemi menu që realizohet. Pra ndaj këj moment ka qenë shumë emocional për mua dhe do të mbetet një prekujtimeve matë mira, jo veç profesionale, po emocional. Dhe përsëri lidhët edhe me mu, për nesës. Po, gjithëse. Falemderit, shumë Katrina që ndave për ne këto kujtimet bukura. Falemderit juve.